I pari i komunës së Prizrenit, profesor dr. Ramadan Muja, priti sot në një takim zyrtar Stella Ester Levi të mbijatuarën e Holokaustit, e cila kishte lindur në Mitrovic. Muja në këtë takim nuk ka nashkaloi dhe kërkesën për njohjen e Kosovës nga Izraeli. Zhvilluam bisedime për të kaluarën historike në Kosovë, gjithashtu edhe për peripetit që i ka përjetuar populata izraelite gjatë luftës së dytë botërore. Biseduam gjëre gjatë për kujdesin e veçantë që kanë treguar shqiptarët edhe të Kosovës, sidomos të Shqipërisë, për mbrojtjen e populatës ebreje në trojet tona nga ato torturat që i bënte nazizmi gjerman gjatë luftës së dytë botërore. Ne jemi krenar që gjyshrit tanë, ose babalarët tanë, kanë treguar kujdes të veçantë për mbrojtjen e kësaj populate të pambrojtur në Evropë. Ajo sot ekziston krenare për punën e ndershme që ka bërë kjo popullat në shumë qytete të Ballkanit dhe të Evropës dhe të Ruzullit, në Ruzullin të Kosovës. Prandaj ne kemi respekt të veçantë ndaj tyre dhe uroj që të vazhdohet miqësia e popullit shqiptar me popullin ebrej. Uroj që të vijë edhe dita e njohjes Republikës së Kosovës nga shteti mik i Izraelit. Sigurisht se zonja është këtu dhe me djalin e saj, po ka pas familjar edhe këtu në Prizren, tezën e vetë ka pasur, që ka jetuar në Prizren edhe është martuar në Prizren. Mendoj për personin i cili është përkujdesur për mbrojtjen e qenjes fizike të saj dhe të antarëve të familjes. Edhe njëherë, zonjës dhe zotriut nga Kroacia ju uroj qëndrim të këndshëm në Prizren edhe në Kosovë. Zonja Ester falenderoi Mujën për këtë takim, por nuk la anash dhe lëvdatat për ndihmën që shqiptarët i ulan hebrejëve në kohët më të vështira. Dëshiron të falenderoj komunën që keni pranuar këtu dhe është shumë ngazëlluar me gjithë ato informacionet që i dhatë dhe si dhe edhe porosinë vetë kryesore që njerëzit këtu të luftojnë për paqe, të duan njëri tjetrin. Zotria Koselar është interesu për storin e jetës së saj dhe ka filluar të zhvillojë një film të lidhur me jetën e kësaj. Dhe aty janë taku edhe aty, nga aty ka nisë dhe ka lindur ideja që të vi kjo në Prizren. Pra është meritor zotri Koselar që e ka sjellë këtu. Para se të vinte në Prizren, kjo zonjë u takua dhe me krye kuvendarin e Kosovës, Kadri Veselin.